u rikthyem në studio. Jemi rikthyer, jemi rikthyer. Vetëm po që deshim që u rikthyem, pa mirë, apo jo kosh. Jo, u rikthyem se ç'a kemi tani, se na ka ardhur çupa nga qyteti për na sjella birët e fshatit. Po shiko, kam një parantezë për këtë. Ha një. Ne sot e kemi fizikisht në studio, po ne kemi pasur virtualisht disa herë në studio. E vërtetë. Me videot e saj fantastike, virale, në atë zonë që qeshte me atë. Me atë të qeshur, domethënë, nuk e di. Se vetëm atë. Lediona Xhiladinaj, gazetare, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Këshuri ti? Mirëmëngjes. Se je si inteligjenca artificiale mu duke. Bora Shahini, faleminderit për ftesën, mirë se ju qeta. Mirë se erdhe. Faleminderit për dhuratën. Për dhuratën që s'na solli, domethënë. Thjesht na e the. Jo, jo. Do të japim pas ujë. Ujë ta kishe marrë me vete nga shtëpia. Nuk e kemi ne ujë kështu. Po lere tani e ke gabim, ajo na e solli dhuratën. Ku jo, mos kam parë gjë. A di pse më thon, a di pse thot se nuk ka qen pjesë tek foto, asa unë nuk e dija që ishte. Ajo për cil të ftuarit gjithmonë. Po vaj ta kontë ja ditë. Nuk e pa kur ti e solle. Tani takzoni shpinëre, faleminderit që pëlqyet dhuratën, edhe kaq. Thoni faleminderit. Faleminderit. Do të kemi kështu live, ne ta themi faleminderit. Okej, faleminderit. Pas flas. Ne vërtet e kemi patur herë pas here me videot virale, le të themi që kemi komentuar, por tani për kënaqësinë e gjithëve të shohim një kolazh me videot e Ledionës dhe haberet e saj nga fshati. Kur ta kemi na? Zela. Zela. Okej, sa po thoni. Ti kemi. Mirë, kem si qeshte ajo, ma trego pak si qeshte ajo. Ose tani. Ja, ma ja, kemi. Grua mirë. Mashallah, si shpirt. E mban mirë. Tre herë natë. Më zhvet. Kur çfarë grindeni? Pa ky i pnoj damari, por i them, ka ke qeshi, ky zgjot nga veshët, dhe u shpëtoj. A, i bani vetë këto të ranat? E, a vetë i bani. A, po i bani nusët. Ku ka nusë me? Ka, ka. Ku? Ja, të. Jo me nusët, kam i kur gjithë. Për se srinë me prishtë? Ku të rinë me prishtë? Qa të hangë të? Nuk po flasë. Si janë gratësot? E përgjësi duhet të mbledin qik vetën. Pse? Po sigur janë nësuarin qik ato lëshen të fare. E shturë të thosh për nga 2 gra. Pse? Jo se nga duen gra se nuk nga del një. Nga duen se kemi shumë punë. Një për shpi, një për punë. Gratin, banë një mirë më thajtë vërtetën. Po për shmajta plakën këto majëm. Si e mban mirë? Mirë, ta nga pitrin shpi. Jo, re, ta përqafos të apu. Jo, jo, zdo më shune, shatar djo. Zdo më? Shatar djo. Se se po se vetë, ke berë fëmiti? Unë i qune kam greqi. Po si e ke berë atë sunin? Me vujti, e! Jo, jo, pa e puthur e ke berë gru. Nuk ma vesh në të puthi du. Nuk më shikoj me i natë aty, po më meri në të shahaj. Nuk të shikova me i natë dhe zëgje. O, zëgje, unë nuk shikoj, kam natyru në shu. Kushta shetë sa ngrua në telefon? Nuk e ti së tregon, ja. Ka ardhë kohë keqë. Se ka ndrëllën të. Ta një tregojnë që këtë vërtetën, që po bëja me grua në atja? Oho, qërë po bëja, që këllim barë pasullet, që po bëja dhe. Lej, tregojnë vërtetën. Të vërtetën. Unë të pash nga ferat. Jo, jo, s'ke parë gjithë. Po e putje. Jo, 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 jo. E po grua në të ndë kema. Po mirë mo, mirë në regu. Sa po bëja me plakën këtu? Dashori qka. O që qënë ka me lezejtë me unë. E ki qënë ka bukur të qënë kërke në pshatë, tha. Shumë bukur është. Shumë bukur është, ka që bukur është për vërtetë sa që ti pasqyrone dhe në rrëtë sociale në YouTube. Me thënë drejten, unë kam gati 2 vite që kam hapur këtë kanalin në YouTube, Haber e Fshati, ka qënë një ide thjesht spontanisht në kafe me shoqen time të ngushtë. Ajo hapi kanalin në YouTube destinacioni fundjavës, duke promovuar vëndet turistike të vëndet tonë, dërsa unë thash... është Haber i mirë. Haber. Dhe thash, okej, unë po shkoj të fshatrat, sepse i dua fshatrat të këtën. Janë njerëzit atje më original? Janë njerëzit më original, janë të drejt për drejt, janë të vërtet, janë të vuajtur, por, dhe më thënë, unë shkoj, ku shkoj që gjiroj, është... Do ikësh? Ke mu të balli tani, ato, eja, iku. Të tja diçka. Kaperi. Në matë. Shkoj herët edhe
nuk bëj as skenar ku do takoj, si do t'i pyes, kupton kë gjë në rrugë. Edhe nisë një bisedë si një muhabet normal. Një muhabet normal për t'ju dhënë atyre edhe lirshmëri, sepse kanë siklet para kamerave dhe normalisht edhe... Po si zgjedh destinacionet, fshatrat? Në fillim shkoja i zgjidhja unë, fshatrat. Ndërsa tani janë shumë që shkruajnë. Vërtet? Po, sepse në fillim kur e kam nisur, tani... Dikë është takoja, thoshtë, pyetja parë si janë njerëzit këtu, pira, ki, këto, si që thoshin ata unë jepi. Dhe mërziteshin fillim tani, aha. Tani e din shumë mirë se qa. Tani knaqen. Së në mos një shqiptare që jetojnë jashtë, shkruajnë, shko të në fshatim, shko këtu, shko aty dhe... Ka ndodhë që ata të shikojnë edhe prindrit? Nga prindrit të tua? Po, pa tjetër, i shikojnë prindrit dhe... O, prindrit janë për të rrezikë shumë, nuk lënë kanë... Dhe është mritë që kanë! Le dyma, që ti është shmë në... Le të themi... Gjithos në fshatra... A? Se do kalujem pasaj për që... E vështirë për që farë? E vështirë është sepse s'ka vajza, i kemi djemë beqarë. O, bo, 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 është e vështirë. Ti beqarë e? Jo, jo, unë jam e kokolepsur. E kokravitur të mine. Po, a ka të rinjë në këto fshatra? Shumë e vështirë është të gjesh të rinjë, më shumë kryesisht gjenë moshën e tretë. Pse pe nga cubi kur the moshë e tretë? Më qau halin. Pëse pëse për më shikon të... Më shikon të fare. Më shikon të mija. Po, zakonisht më mbajnë mua për moshën e tretë këtu në studio, nga flokët. Në moshën e tretë, hajde në qërë moshën. Hajde të bëjmë dera në tretë. Edhe zakon këta të moshës e tretë, ata që janë aty? Ata që janë aty. Banorët. Njën larguar, kryesisht të rindë, por ajo që ka të vjen keq, është përveç se fshata po shkojnë drejt shpopullimit. Por dhe gjëndja në cilën janë lanë, nuk ka investime, dhe më thënë, ne jemi 2023 dhe ka njerë që thonë nuk kemi ujtë pishëm. Ka njerë që sigurojnë duke u dhëtuar me kilometra, se jo të gjithë e kanë mundësin të blejnë. Dhe jam fshatra që janë afër qytetit, të këtonë nuk mund të themi që jam fshatra lartë, të thella dhe... Në sa fshatra kështë shkuar dhe rritë anje? Po, nuk e mbarë me në ka shumë. Ka shumë, bi 20? Më shumë, bi 20, bi 20 i bëj brenda 2 ditë. Më the bi 20, a ish mund të... Janë shumë fshatra, ka shumë për të shkuar, janë disa fshatra që kam shkuar 2 herë. Po, pëse ke shkuar 2 herë? Kur kam shkuar herën e parë, i ka ngell hatri dikuj që si ka marë printin, apo... Vërtej? Edhe jam këthyër. Për shambull, edhe tek video që ndoqëm, Gjysh Irfani, që është fantastik, që i them që po bëni këtu dhe thot dashuri. Kam qënë një vit më parë dhe mbesat, fëmijet, jetoj në Greqi dhe më kam kërkuar shko dhe njëherë, sepse ka qënë një së mur, shko takoj, kam shkuar e kam takuar dhe më kalë një porosit veçantë. Sepse nuk e kam gjetur akoma partnerin dhe kur ta gjesh do vish njërë të kun, dhe cili është kodi që ne do kuptojemi. Nëse është ta i mirë, nëse është i mirë, Dion, po përveç pjesës që ne shohim që është argëtuese, edhe qeshim edhe, a është e lodhshme të bësh këtë gjë? Me thënë drejtën, në kur shkoj bëjë habere, nuk lodhem. Jam që gjithë kohës qesh, knashe me njëzë që takoj, dhe në qëso video që unë që e shef që i përqafoj, nuk e bëjë thjesht për kamerë. E kuptohet, kjesht unë e njëj dhe ata njerës realisht më duan edhe më japin atë përqafimin e tyre të sinqert edhe duke thënë gjdoj gjë që ata ka në shpirt e të regojnë. Si problemet, si gëzimet, gjdoj gjë. Janë të sinqert? Po, janë shumë sinqert. E lodhshme, ku shkojnë në shpijat e rendi e lodhë janë. Po, atër e kuptohet. Cili fshatë ka bërë ty më shumë për shtypje? Ndo shta për histori, për njerëzit, për atë që i kaluar? Për shtypje më gjithë fshatë që shkojnë bëjnë për shtypje. Nuk mund t'i ndaj, sepse të siguroj që i kam shumë zeloz me njëri qëtë. Ma bëjnë shumë shpesh të pëjtë, cilë shati që ti përqenë më shumë, por të gjithë mirë. Oke, do them për pjesën, zonën e lushnës dhe devollit që i kam qëtë për zemër sa të njërezit janë, përveç se të sinqert, janë dhe shumë e humor. Ma vërten. Edhe problemet, i thonë duke i sheshur, dhe janë shumë të qiltër. Më kritikojnë shpesh, më falë, më kritikojnë shpesh pëse nuk shkojnë në pjesën e veriu. Nuk shkojnë sa ta e di shumë mirë që edhe dialekti nuk është e kuptojnë shumë. Kam shkuar njërë në fshatrat e Kuksit,
A i thosht e ti të rgja, unë ti të rgja, i thosha po. Tha qa të thash, se di. Por që do shkoj. Di brashë më prejtë dhe tjera. Ty të ka bërë përshtypje që ka qenë një gjendje të mjerueshme. Të mjerueshme ka shumë fshatra. Mm. Hera e fundi që ka qenë, unë kam qenë në zonën e Fierit, në Banaj. Mm. Aty ishte, aty nuk ishte asë një loj investimi dhe ma dje në intervisa që unë kam bërë, ka bura, që qanin kur i tregonin. Të këthyre të cilët kam vite që jetojnë jashtë dhe kur e shë tregon të përgjendjen. Nëse e krasojmë, thoshte, para 20 viteve që unë jam rritur këtu, kanë qenë kushe shumë herë më të mira. Aty nuk ishte ujë, nuk ishte rrugë, nuk ishte kanalizime, nuk ka qendër shëndetësore. Fatkeqësisht. Edhe çfarë distancë ka nga Fieri pra ky fshat që ti po e përmend? Ky fshat nga Fieri ka një distancë rreth 20 km. Fieri pra, distancë... nga ura Vajgurore. Pra në një distancë 20 km ne nuk kemi as kanalizime as qendër shëndetësore. Okej, okay, po, prit se harrova se nuk kujtua Dimali, që është bashki që përfshin fshatrin Alambres. Se gjithmonë mm-hmm. ngatroj këtë pjesën e tekstit Alambres apo Alambres. E kuptoj. Është herë e dytë që shkoj sepse aty nuk është investuar asnjëherë. Dhe vetëm ajo që kërkonin banorët është rruga. Akoma. Mm-hmm. Rruga dhe shumë e lezeshme sepse këta kërkoni, dhe më thënë, kishën bërë një kërkes që të birësojshin nga bashkia e Fierit. Mm-hmm. Sepse nuk ishte bërë asnjë lloj investimi. Dhe më thënë, drejtën bashkia Dimal me fshatrat është, nuk e di pse. Shpesh do të kesh. Shko, një nga episodet që ti ke xhiruar ka qenë edhe tek një fshat ku kishte vetëm beqar. Beqar ka. Po që ishte vetëm djem dhe kishin këtë, edhe prindrit kishin hanë tyre që këtu nuk vjen nuse se këtu është shumë larg, se këtu s'ka infrastrukturë, se këtu s'ka rrugë, s'ka kushte. Gocat duan pak më kushte më të mira. Ka bërë përshtypje edhe sa ishte numri këtyre djemve? Sa i... numri më i lartë ka qenë 80 në një fshat të Devollit. 80 beqar. Beqar, që është fshat i madh. Fshati tjetër ka qenë fshati Vlloçish në rrethin e Korçës, i cili thot djali që un ka marrë në intervistë ku duhet të sjellësh një maunë me nusë. Një maunë me nusë. Po. Po shiko tani. Do të çojmë kamionet aty ne ti si se mund të shunat. Un kam qiç par që nuk më ikën nga mendja. Më erdhi Lediona çfarë dhe i thash, po un kam dëgjuar shumë fshatra çuditshëm, i thash emra të ndryshëm. Po si që përmëndëm dhe në fillim sot, Muqi Baba, Këngëta Qije, etjere, etjere. Po më erdi Lediona dhe më tha, ishte një fshat që quhej Qinëm. Qinam. Qinam, më falj. Ka sile. Më falj, Qinam. Qinam. Po që ishte kjo fshat? Po mirë. Po pse quhej kështu një? Sa më dëgjon emrin, çfarë mendon? Pse duhet i bie direkt në tem? Bie direkt. Wow. Po aty kishte beqar? Kishte beqar aty? Kishte. Ë? Kishte po jo shumë, sepse atëherë beqarat si përkasin aty fshati. Po, se kush lëviz ti apo mikrofon, mikrofoni ka parë. Shush kush shkon në për të fshatra dhe çudi, me emra çudi. Do të thoje për namin. Ne po pra. Edhe Jonat Cubi. Do të thoshte për namin. Po pra, po. Po. Ti s'ka beqar, i bie që kanë bërë namin. Po i bën këto nën kuptime se hajde të marrim kështu fshatra me emra ndryshëm, vit kuq. Hont kuq. Vit kuq, vit kuq, sepse i kam vitet e kuqa. Nuk e them, unë e kam thënë banorët. Vërtet? Po, e shpjegoj, unë e kam bërë një material. Okej. Okay. A ti pse quheshin vit kuq dhe vitet e kuqe, sepse toka atje është e kuqe dhe kur uleshin gratë. Kjo është, se ti je djallëzuar nuk e di. Jo, s'e ndjon, po dëgjoj. Unë thjesht habita, më kupton. Pse habitesh? Jo, më thjesht. Nga vitet e kuqe. Okej, janë në mod. Thjesht po, atje. Dhe Suzes, që ti Suzes, ka qenë fshati i Suzes në Berat. Mhm. Fshati më simpatik Vërte? Që kam qenë, sepse gjithë njerëzit që kam takuar aty gjithë ndiqnin dhe më kanë pritur shumë mirë. Është dhe një video që është bërë viral i cili e dëgjuam, s'është nevoja ta them. Po, më mbante po. Gruan shumë mirë. Po. E mbaj shumë mirë gruan, ta. Po. Edhe vazhdojmë pastaj. Tre herë, s'është mirë po. Po. Mësoj me ishte mikrofoni. Po.
Pa. Tani, në përfshatra ndodhë zakonisht kur shkon një vajzë beqare, të ne se të rregulloj unë një djalë, se dhe e beqare të... A? Që të thonë? A, po, kërkesa të binë mëj modër në shuaj. Nuk më vetoj mëj bora. Nuk të besën. Ju them, sa beqare ka, ka, ka. Që mos më mërzisi se dhe unë jam beqare. Ska shansi ishi beqare. Po e them tu seriosisht që jam beqare. Beqare. Po dhe braps të meri njëri seriosisht. Jo. Po pse? Nuk e di. Po sa një përmbesat kanë sugjeruar një? Shumë. Shumë. Po t'kanë nga këto ishë, e kam nipi në Amerikë, e kam... Po, së do mos në zonën e devolli, sa ne gjithë janë, po. Ne gjithë kam ozërë. Ande janë sistemuar. Bajnë në një zonë që tha, do të marrë unë, tha, për djalin tim, i thash, është i mirë, shumë i mirë është, tha, i thash, po punon, po qa do, ti ka i pensionin tim. Ai, thash, okej. Pasën që ka të rëguar e mirë të pak të. Ndërsa një tjetër më tha, do të marrë unë, tha, për djalin tim, tha, vetim që është i martuar. Thash, më pëndrajmë. Po tha e mendoj. Janë të gjithë. Më lediona, po ju të gjitha kuptojnë humorin, pas të. Shiko, thash, dhe në fillim që nuk e kuptonin humorin, po tani, jashtë, po. Kam filluar të mësojnë me Ledionën dhe me humorin e Ledionës, cilët nuk jetojnë dot pa mua. Po, duke të asti nuk po jeton dot ashme pa haberet nga fshatë. Sinqerisht, unë është dhe emisioni tjetër ku punoj që Piranjat, po. Dhe janë dy formate shumë të ndryshme, atë jam shumë serioze, këtu jam vetvetja. Dhe kur shkoj për Abere, nuk e di, unë kur shkoj për Abere, këndoj në makinë, knaqem. Në kuptam? I merë Abere të këshu, e bëjmë me shpirt, realisht e bëjmë me shpirt. Dhe kthesht e ata njerës pasaj edhe për t'i përshënditur, për t'pare edhe si janë pasaj, numra telefoni pa tjetër, që shkëmben, apo... Qa numra telefoni? Apo s'ka valën dhe rovë? Jo, jo, mos më nga të rovë, më kështë. Nuk shkëmben një pare, asë më shkëmben një pare, më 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 Se që se flasë. Këtë sistemojmë. Diskutojmë se dhe e kam një. Kështë që pa. Në dhe ata qëta koj dhe atë gjemë. Në Kurvelesh ke shkuar? Në Kurvelesh nuk kam që. Ja, pra e shikon? E kanë kërkuar shumë Kurveleshin, po me qëra fjalla, pse qëhet Kurvelesh? Po pra shkoj një herë që të pyes. Po pra të parësh vesh. Të pyes një herë dhe ka krijuar ide. Po ja, po çkuptim ka se po të i thash unë gjërat, s'ka nevojë të shkosh. Ja, ti ke shumë ata që pyes ndaj mban fshat ose shikoj ça përgjigje një hapi. S'dua të shkoj. Se atje do gjesh edhe çuna, se kaca. Çuna të mirë. Po po, shumë. Shishi, nesër, nesër nisi, nisi që tani. Do sistemohesh. Do ikim bash. Ë? Un jam me shpis. Po po po. Po shpisi. Nuk e lëm, nuk e lëm. Jo, të më shoqëroj sa është, po them, sa është. Si si jemi? Në Kurvelesh. Është e koklavitur tha. Jo, e kokolepsur. Nuk e koklavitur dhe kemi ne. Ne themi koklavitur vërtet. Okej, doli serioze se mbeta kështu. Po tani shtëri serioze. Tani na sol energjinë e mirë, haberet na i dhe edhe për ditën e sotshme, na dhe edhe këtë energjinë nga njerëzit e sinqertë që ti gjen atje në terren, atje në fshatrat që nuk janë dëgjuar në ekranet shqiptare të paktën, në rrjetet sociale bën shumë përshtypje. Dhe që e bërë fakti që e bërë virale dhe nuk e bërë virale kotë se mund të kesh bërë në një skup ose në një që talë se po e bërë me historit me të vërteta njërësore. Falenderi shumë që ishe sot me në. Falenderi të rovë që të kishim. Dhe shumë suksese. Rovë që për ftesë, po pritë që kam një pyetje për borën, sepse... Mirë, merë një veshë. Ju di gjoni, me qënë se e vetë mja që nuk tha bora, ishte që do të Do të sistemoj unë, apo kështu, ta bëj një pyetje, unë si e ke gjetur Eugene-in? Okej. Në punë. Të regoj të va. Histori nga jeta, tani. Këta të makinë. Histori nga jeta. A bere nga studi. Në punë. Okej. Që kështu me ndoje. Edhe ti në punë dhe ti është në terren. Kjo është një post terren e shkete të qërë. Po, po, në punë, bra. Po, da një diku, po diku du t'a gjithë ajo. Peshku. Po ku? Në punë, bra. Të pëj punë tjetër. Ndroj punën. Ndroj punën. Ndroj. A di, kam dëgjuar fjalë që hidraulikët, namin. Lë hidraulikët. Po, kam filluar punojnë edhe Spanjën. Tani do të mbyllim atë qeshen e nanës? Si, të lutem. Jemi, ja, ta dua prej te dhe direkt do shkojmë në universitet. Jo, nuk e bëj dot. Nuk e bëj dot. Si të futej nëna kështu? Po mos e bëj. Çfarë? Çfarë?